Pra, po ja kushtojmë Keqe Kollës dhe 7 fshatare të tjera, të cilat së bashku numrojnë 12.000 banor. Njihet si bujqësor, pa faktikisht jetën pej tarnave, pej pyjeve. Nuk gjinën plehna artificiale në këtë venin tonë edhe farnat një ashtu. Nuk është e asfaltume, autobusi nuk qarkullon, andej korend nuk kemi. Telefoni i zyres e vendit. Por fatkesisht, me këtë telefon nuk mund të flas askush. Qo është e rrugës Prishtin, Keqe Kollë cila e lidhë kriteret ngusht me qendrën e Prishtinës. Ka pasur ofër 200 familjeve, dikon me një numër 1700 banor. Kurste levejte, jo kurste mashtron. Te argohesh, do të pendohesh, ta zëfritën e ta ndarritën.